zhurmë zjarë e shumë tim doli të shtunën nga ky objekt. Shpërthimin e fabrikën që prodhon vajin e kanabisit në Los Angeles i shkaktoi plag 11 zjarfikësve që kishin dalë të parët në vend të ngjarjes pas marrjes së informatës. Vendin të cilin e mori flaka është një kompani për prodhimin e vajit të kanabisit. Butani është një gaz pa erë po çndizet lehtësisht dhe procesi për të bërë këtë lloj vaji ka përbërje nga butani dhe bimët e kanabisit, gjë që bën të ketë një koncentratë shumë të fuqishëm të njohur si vaji i kanabisit. Por këtu nuk mbaroi gjithçka, me zjarri u përhap edhe në disa ndërtesa pranë. Ekipet e zjarfikësve ushtuan deri në 200 të tillë, derisa forcat e rendit i lokalizuan rrugët për të shmangur rrezikun tek qytetarët. Gjithë këto ekipe arritën ta lokalizojnë zjarrin brenda një ore.